Mëngjes, everyone. How are you? I want to say that the first day of school, not all of us can be teachers, but all of us have to be teachers. One of the students who spoke earlier, Nelson Mandela, 31 vite nga fundi I komunizmit, është në fakt një botë tërë e cila është e ndryshme, Shqipëria është e ndryshme, nxënësit janë të ndryshëm, një ardhme që duhet jetë e ndryshme. 31 vite më para, askush nuk e kishte paramenduar që sot Shqipëria është antare e NATO-s dhe ju uleni me Shtetet e Bashkuara, Britaninë, Rusinë, Francën, Kinën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s duke diskutuar për çështjet më të rëndësishme në botë. Dhe thjesht një muaj më parë ju hapa zyrtarisht negociatat për të bërë antar BE-s, për të marrë vendin tuaj të drejtë si një vend antar me të drejta të plota pjesëmarrëse në BE. Dhe Shtetet e Bashkuara më mbështesin plotësisht në këtë dhe arsimimi do të jetë kyç se sa shpejt do të lëvizni dhe sa shumë përparim do të bëni. Mbështetja jonë është e rëndësishme për ne gjithashtu, sepse politika jonë është që ne duam të shohim tërësisht e integruar në Europë dhe mbështetja për politikën tuaj arsimore është po aq e rëndësishme për ne, sa që është mbështetja jonë për reformën e drejtësi edhe për luftën kundër korrupsionit. Në fakt, nuk ka një mënyrë më të mirë për të siguruar që reformat të jena pa gjata dhe që zhvillimi të mund të jetë që ndryshëm të sa të sigurohemi që përrezi më I arsimuar dhe më I afti mund shumë të mund të ngrihet. Në 31 vitet e fundit që kur kemi rivendosur marrëdhëniet tona, Shqiptarët dhe Amerikanët kanë marrë pjesë në shkëmbime për mes disa programeve Fulbright. Studiuesit dhe specialistët e Fulbrightit të SBA-s japin mësim dhe kryen kërkime këtu në Shqipëri, së bashku me kolegët shqiptarë dhe kontribuojnë në çështje të rëndësishme të politikave arsimore të qeverisë së Shqipërisë. Por më e rëndësishme vinë këtu dhe shohin që Shqipëria ka një të ardhme të jashtëzakonshme dhe që studentët tu kanë një potencial të shkëlqyer. Ne gjithashtu kemi qenë krenar, gjithashtu që t'ju mbështesim për zbatimin e procesit të Bolonjës për përmirësim në administratës së universitetit, për të siguruar akreditimin e universitetit dhe shumë e gjerë. Të hapa për para kanë qënë vërtet rëndësishme për sistemin arsimor të Shqipërisë, për të ardhmen tuaj dhe për mënyrën se si ju ndërlidheni me pjesën tjetër të Evropës dhe të botës. Mendoj që do të shihni më shumë studiues dhe specialistë amerikanë që do të vinë këtë vit. Ata do të vendosen në Universitetin Shqiptar në Tiranë, Gjirokastër dhe në Durrës dhe shpresoj që do të lidhen me shqiptarët anëmbanti vendit të mrekullueshëm për të ndihmuar në arritjen e objektivave, përfshirë ndërkombëtarizimin e universitetit, drejtuesit të shkollës dhe trajnimin me mësuesve të gjuhës angleze. Është frymëzuese për mua të shoh se si këto shkëmbime kanë krijuar fushat e reja studimi. Për shembull, Universiteti Bujqësor I Tiranës krijoi një program për arkitekturën e peizazhit bazuar në përvojën e njërit për profesorëve të tyre përmes programit Fulbright. Në fakt, ne kemi një histori të gjatë partneriteti me Universitetin Bujqësor. 10 vjet më parë, USAID lidhi profesorët e Universitetit të Bujqësor me homologët e Universitetit të Hawaii për bashkëpunim dhe udhëzim profesional. Ne vazhdojmë atë traditë edhe tani. Dhe vitin e shkuar, USAID bashkoi profesorët e Universitetit të Bujqësor me homologët e Universitetit Shtetëror të Michiganit. Ky është një nga gjërat më të rëndësishme pozitive për vendimin tuaj madje për të marrë afganët të cilët po largoheshin prej talibanëve. Dhe jam gjithashtu besim plot që memorandumi I mirëkuptimit për programin Fulbright që vendetona në shkuar në New York në vitin 2019 do të krijojë më shumë mundësi për profesionistët talentuar.
Dhe ajo është e mrekullueshme, nuk është thjesht që është një dhuratë nga Shtetet e Bashkuara, po është në fakt një përpjekje përbashkët, si nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Shqipëria. Dhe gjithashtu do të ndihmoj studentët të mund të ndjekin studimet në Shtetet e Bashkuara në fusha të rëndësishme të cilët ndihmojnë në zhvillimin e Shqipërisë dhe për të rikthyer këtu. Kemi edhe një lidhje tjetër të veçantë, duke filluar nga viti 92. Shqipëria ka mikpritur vullnetar të korpusit të paqes. Me qindra, pjesa më e madhe prej tyre të rinj amerikan, të cilët kanë shërbyer në të gjithë zonat e këtij vendi, duke krijuar lidhje vetjake dhe shpesh duke u rikthyer për vite me radhë gjatë gjithjetës së tyre, duke i quajtur Shqipërinë shtëpinë e tyre të dytë, për të vazhduar me këtë misi dhe për të thelluar marrëdhëniet që dhe lidhet që amerikanët kanë me Shqipërinë. Shumë prej tyre madje kanë zotruar gjuhën shqipe, diçka që unë nuk do t'ja dal mban sepse vërtet është e pamundur, por shumë amerikanë vijnë këtu si vullnetar të korpusit të paqes dhe vendosin që kjo është me të vërtet shtëpia e tyre. Dhe jemi vërtet të kënaqur që të mund të themi pas një periudhe që është dashur të largohen nga Shqipëria për shkak të pandemisë së COVID-19, ata do të rikthehen. Dhe vetëm pak ditë më parë bëm njoftimin nga drejtoresha e misionit të korpusit të paqes dhe ministria Arsimit Kushi, duke dhënë njoftimin që ata do të rikthehen shumë shpejt. Ajo që është e arzakonshme që këta vullnetarë do të përqendrohen në program të quajtur angleze për fëmijët shqiptarë në të gjithë vendin. Gjithashtu ata do të përqendrohen në zhvillimin organizativ dhe shëndetin e të rinjve. Të gjithë ata kanë munguar vullnetarët e korpusit të paqes në Shqipëri dhe vlerësojnë mbështetjen e qeverisë shqiptare dhe mbi të gjitha të komuniteteve lokale që kanë lejuar të rikthehen të gjithë këtyre vullnetarëve. Të gjitha këto lidhje që janë kaq të mëthënëse për të gjitha. Çdo amerikan që ka marrë pjesë në këto programe shkëmbimi, qoftë si vullnetar i korpusit të paqes ose një Fulbrightis ose pjesëtar të programit Humphrey, të gjithë janë ndryshuar përgjithmonë dhe kanë lidhur lidhje të përhershme me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar. Dhe ata rikthehen në Amerikë me respekt të thellë për historinë e Shqipërisë, për kulturën dhe traditat e Shqipërisë dhe bashkëndajnë këtë me bashkombësit të tyre amerikanë. Dhe si mik dhe partneri juaj, Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të ju mbështesin dhe sa përmirësoni sistemin tuaj arsimor në Shqipëri. Shpresoj që të mos u mbisni kur nga sytë vetë studentët që na folën këtë mëngjes. Kjo është detyra ndaj tyre dhe të gjithë shqiptarëve që të mund të përmirësojmë sistemin arsimor këtu dhe për të dhënë atyre mundësinë më të mirë që kanë për të dalë mbanë këtu në Shqipëri, për të dhënë atyre aftësitë më të mira që ata kanë për të sjellë ndikim këtu në Shqipëri, në Evropë dhe në botë. Faleminderit shumë.